Në përballjet me Lulzim Bashën në degët 1 dhe 3 në Tiranë, Eduard Selami premtoi ardhjen në shpejtë të demokratëve në pushtet, nëse ata refuzojnë me votë Bashën dhe do të japin atij mundësinë për t'i drejtuar. Ju garantoj si së bashku ne vim pushtet shumë shpejt. Aq i sigurt jam për këtë, sa kam propozuar dhe një nen në statut, që nëse kryetari i partisë nuk fiton në zgjedhjet e radhës të përgjithshme, atëherë jep dorëheqje. Ta kthejmë forcën tonë politike në një forcë ku gjithkusht ta ndjej veten të vlerësuar dhe të ketë mundësi që në bazë të aftësive dhe të kontributeve të përparojë. Fatkeqësisht nuk e bëri. Partia Demokratike është sot më pak demokratike se kur e mori zoti Bashta në fillim. Lulzim Basha tregoi se nuk ka qenë lehtë për demokratët, të cilët në çdo rast sa ishin në betejë për Shqipërinë, duke luftuar për dekriminalizimin që rrënjosin e kanabisit e për zgjedhjet të lira. Edhe pse forca e tij politike është me 200.000 vota minus në krahasim me 4 vite më parë, Basha është atë si fituese të moralit të së mirës. Sipas tij, ka pasur oferta nga bota e krimit për ardhjën e demokratëve në pushtet. E vetmja forcë politike që i trajtoi me respekt dhe me dhëmshuri, duke i ofruar rrugët e daljes me një plan, të vetmin plan këtë fushat, siç e tha dhe Bashkimi Evropian, siç e tha Partia Popullore Evropiane, e vetmja forcë politike që ofroi një program ishte Partia Demokratike. Ne kemi dalë me të vërtet një forcë morale pa cënuar nga zgjedhjet. Përkundrazi, e kemi lartësuar dhe më shumë kotën morale pikrisht sepse nuk u futëm lojën e pisët shitblerjes qytetarëve e dinjitetit tyre. Pikrisht se nuk ja shtrim dorën krimit që na e shtriu. Edhe Selami flet se është bërë presion në këto zgjedhje, por ai thekson se nuk duhet humbur besimi dhe se zgjidhja vjen përmes një analize të thellë, ndryshe nga çdo herë tjetër. Nuk ka vend për të humbur shpresën, po ka vend për një analizë serioze. Edhe kjo garë, kësaj do të shërbej. Unë do të doja që kjo analizë fillon të ndryshe, se po ta kishim parë seriosisht humbjen e 13-ës, 15-ës do të ishe më ndryshe. Dhe, po ta kishim parë seriosisht dhe të analizuar shkaqet e humbjes së 15-ës, mund të evitonin 17-ën. Por, po qese humbasin dhe i rast tillë, dhe i shikojmë dhe njëherë si që kam qef themun shkakun vetëm dritare ke kundështari, kam frikë se gjërat mund mos përmirësohen. Pra dhe hajta shikojmë se ku kemi gabuar. Basha premton se forcën morale të demokratëve do ta kthejë në forcë numerike dhe kësaj herë ka vendosur të dëgjojë anëtarët e partisë. Por forca jonë morale mund dhe do të kthehet në forcë numerike dhe politike vetëm kur të kaloj përmes bashkimit të çdo demokrati dhe përmes bashkimit tonë të çdo qytetari që ndan vlerat tona dhe shpresat tona dhe ka shpresë që nesër do të jetë më e mirë. Pikrisht duke vlerësuar kontributin e çdo demokrati. Sepse që këtë tutje ky do të jetë jo thjesht një rekomandim, po një vendimarrje me një antar, një votë e antarësisë Partisë Demokratike për deputetët dhe për gjithë funksionet e tjera të zgjedhur. Në pritje të 22 korrikut, Basha dhe Selami kanë dhe 2 ditë fushat. E premtja për ta është heshtje zgjedhore, por jo për demokratët që e kanë cilësuar garën fars. Të përfaqësuar nga Street Patozi, pritet që ata të zhvillojnë një ditë para zgjedhjeve takimin e Tiranës, pas Durrësit, Vlorës dhe Korçës, nën moton askënd për të humbur, gjithkënd për të fituar.